Komendi i Ungjillit të Shën Lukajt. Të nderuar miq Radio Sinxhallia, ku po dëgjojmë sërish në emisionin ton Komendi i Ungjillit sipas Shën Lukajt. Sot do të nisim me kapitullin 12 të këtij Ungjilli. Dhe nis me temën Ruhuni nga brumi i farisejve. Dhe lexojmë vargjet 1 deri në 12. Ndërkohë, si umblodhën turma prej mirash, kaq sa shkelnin njëri tjetrin, Isu i zuri të thoshte nxënësve të tij së pari, ruani veten tuaj nga brumi i farisejve, që është hipokrizi. Por nuk ka gjë të mbuluar që s'ka për të zbuluar, dhe të fshehur që s'ka për të marrë vesh. Prandaj sa that në errësirë, do të dëgjohet në dritë, edhe ç'folet në vesh në përdhoma, do të shpallet mbi kulmet. Edhe po ju them ju, miqtë mi, mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, dhe pastaj s'kan se ç'bëjnë gjë më tepër. Po do t'u tregoj juve prej cilit keni frikë. Të keni frikë prej atij i cili pasi të vras ka pushtet të hedh në gehena. Me të vërtet po ju them juve, prej këtij të keni frikë. A nuk shiten 5 arabela për 2 moneda bakri? Edhe një nga ata nuk është i harruar për para Perëndis. Po dhe qimet e kokës suaj janë të numëruara të gjitha. Mos keni frikë pra, ju ndryshoni prej shumë harabelesh. Edhe po ju them juve, kushdo që në pohoj për para njerëzve, edhe biri Perëndis do të apohoj për para ëngjëve të Perëndis. Ndërsa kushdo që të më mohoj për para njerëzve, do të mohojt para ëngjëve të Perëndis. Edhe kushdo që thot fjalë kundër birit të njeriut, do t'i falet. Por ati që të blasfemoj kundër frymës së shenjt, nuk do t'i falet. Edhe kur t'ju sjellin në për sinagogat e në për kryesit e pushtetet, mos mendoni si ose qysh të mbroheni, ose që të thoni. Sepse fryma e shenjt do t'ju mësoj në ato orë gjithuhet të thoni. Ka shumë ishte rritur populariteti i Isuit, sa që prantim lidheshin turma prej mirash, kaq sa shkelin njëri tjetrin. Së pari, Zoti Isu Krisht u kujdes të paralajmëronte nxënësit e tij që të mos ju rritej mendja nga numri i madh i njerëzve. Gjithashtu i paralajmëroi të ruhen nga brumi i farisejve, që është hipokrizi. Bëhet ky lloj krahasimi sepse ashtu si një sasi e vogël brumi mund të ndryshojë të gjithë masën, po ashtu edhe pak hipokrizi në mendjen e njerëzit mund t'i elmojë gjithë shpirtin. Farisejt quheshin hipokrit, sepse e mbanin veten për shprestar, por nuk interesoheshin për ato që ka Perëndia kërkonte në të vërtet. Fakti që ata kërkonin shenja, tregonte që ishin pjesë e ati brezit korruptuar, si që nga tregon Ungjillori Mark në kapitullin 11, vargu 16, dhe në kapitullin 8, vargjet 11 deri në 15. Dishepujt nuk duhet të harronin se dita e gjykimit nuk do të vononte, dhe të gjitha mendimet hipokrite kishin për të dalë sheshit. Në atë ditë, nuk do të ketë gjë të mbuluar që s'ka për të zbuluar, dhe të fshehur që s'ka për të marrë vesh. Sa sekrete të fshehta kishin thënë errësirë, kishin për të dëgjuar në dritë dhe madje edhe ato që kishin folur në vesh në përdhoma do të shpalleshin mbi kulmet. Le të qëndroni të fort pra dishepujt, e të mos i shkonin pas farisejve nga frika e persekutimit, por të shpallnin besën e tyre me zë të lartë. Isu i inkurajoi nxënësit, të cilët i konsideronte miqtë të tij, që të mos kenë frikë nga ata që vrasin trupin dhe pastaj s'kan se ç'të bëjnë gjë më tepër. Ndëshkimi për njerëzve zgjat vetëm pa kohë, ndërsa i Zotit vazhdon prijet. Megjithatë, nxënësit nuk nevojitej t'i kaplonte frika nga rëmiqtë, sepse Zoti nuk do t'i linte kurrë të luftojnë të vetë. Perëndia i tërë mirë kujdeset për të gjithë krijesën, madje edhe për harabelat dhe zogjt e vegjël. A nuk shiten 5 harabela për 2 moneda bakri? Dhe kjo shumë ishte e barabart me 1/16 dinarit, pra shumë e vogël e pa konsiderueshme. E me gjithatë,
asnjë prej tyre nuk është i harruar për para Perëndis. Kur ai kujdeset kaq shumë për Arabelat, sa më tepër do të kujdesej për dishepujt e tij, të cilët ishin kaq të çmuar në sytë e Zotit, sa që çdo qime e kokës së tyre ishte e numëruar. Kjo duhet t'u jepte kurajën të shkonin e të rrëfenin pa frikë besimin e tyre, pavarësisht reagimeve të farisejve. Dhe për një vepër të tillë të guximshme, do të shpërbleshin shumë fish. Zoti Jezu Krisht i siguroi nxënësve se kushdo që do t'a pohoi përpara njerëzve, edhe ai do t'i pohoi përpara ëngjëjve të Perëndisë në ditën e gjyqit fundit. Le të merrnin pra zemër dishepujt e të mos e braktisnin atë as për një çast. Pasi kushdo që do t'a mohonte birin e Perëndisë përpara njerëzve, edhe ky do të mohoi përpara ëngjëjve në qiell. Farisejnë thoshin se Isui po i dëbonte demonët me fuqinë e Belzebulit dhe jo të Perëndisë. Kështu ata po flisnin kundër birit të njeriut dhe kjo mund të falej atyre. Por, kur ata i atribuonin djallit egzorcizmat që bënte Isui, do të thotë se blasfemonin kundër shpirtit të shenjtë dhe ky mëkat nuk do të falej, pavarësisht lutjeve apo veprave të mira. E vetmja mënyrë që të merrnin falje për këtë, ishte duke u penduar dhe duke ecur sipas mësimeve të Zotit Krisht. Për sa kohë ata vazhdonin ta konsideronin Krishtin mashtrues, nuk mund të merrnin kurse si falje. Dishepujt nuk do t'i shpëtonin persekutimit të farisejve. Ata kishin për t'u sjell në sinagogat për t'i fshikulluar dhe për para prizve të kombeve. Kur këto të ndodhnin, dishepujt nuk duhet të preokupoheshin për fjalët që do të thonin në mbrojtje të tyre. Duke qenë të dërguarit e Perëndis, fryma e shenjt do të vinte mbi ta në atë orë, për t'i mësuar se çfarë të thoshin. Dhe tani, nderuar miq, do të vazhdojmë me vargjet 13 deri në 15 të kapitullit të 12 të Ungjillit sipas Shën Lukajt. Ndani pasurinë tuaj, mësime mbi pasurinë dhe hyrjen në mbretëri. Dhe nisim me refuzimin e një kërkese. Dhe lexojmë vargjet 13 deri në 15. Edhe një prej turmës i tha: "Mësues, thuaj tim vëllai, të ndaj trashëgiminë bashkë me mua." Por ai tha: "O njeri, kush më vuri gjukatës e ndarës mbi ju?" Edhe u tha atyre: "Vështroni e ruhuni nga çdo lakmi, sepse në pas tepër ndonjë, jeta e dikujt nuk është në tepricën e pasurisë së tij." Ndërkohë që Zoti Krisht po u fliste dishepujve, erdhi një prej turmës e i parashtroi një kërkesë. Shpesh rabinëve ju kërkohej të ndërhynin në çështje të ndryshme familjare, duke gjetur zgjidhjen e duhur për problemet e njerëzve, nëpërmjet njohurive që ata kishin për ligjin. Të njëjtën gjë i kërkoi edhe ky person i Isuit, duke ju drejtuar me respekt si mësues ose rabin. Në rastin konkret, vllai i tij kishte trashëguar gjithë pasurinë e familjes dhe nuk pranonte ta ndante atë, duke i dhënë të vllait një pjesë. Me sa duket, vllai i tjetër ngulmonte të jetonin të gjithë së bashku duke mos që nevoja të ndani shtëpin. Ndërsa ky, që ju afrua Isuit, donte të largohej, por duke marrë një pjesë të pronës që mendonte se i takonte. Duke që në këtë dilemë, a i erdhi te Krishti dhe i kërkoi atij ta binte vëllain që të ndante trashëgiminë bashkë me të. Isui ju përgjigj formalisht: "Shprehja e njëri nuk ishte përbuzëse, por thjesht forma që njerëzit i drejtoheshin të tjerëve në atë kohë, siç themi sot zonjë apo zotri." Edhe tek Ungjilli sipas Shën Ioanit, kapitulli 19, vargu 26, shohim se Isui ju adresua të ëmës duke i thënë: "O grua." Nëpërmjet kësaj përgjigje formale, ai kërkonte ta distanconte disi veten nga personi tjetër, meqense kjo nuk ishte çështje që do t'i siguronte shpëtimin atij, por thjesht ndjenjë lakmije
që kishte krijuar një mur të lartë mes dy vëllezërve. Për më tepër, ai njeri nuk kishte ardhur të mësonte nga Krishti, por me synimin për ta përdorur që ta arrinte qëllimin e tij. Perëndia nuk e solli të birin në botë për ta bërë gjykatës andarës të këtyre punëve, por për të sjellë shpëtimin. Duke ju përmbajtur qëllimit të tij, Jesu jo vetëm refuzoi të ndërhyjë në këtë çështje, por edhe paralajmëroi të ruante shpirtin nga lakmia. Ndoshta personi mendonte se përfitimi i pasurisë do t'ia mbushte jetën me gëzim. Por Zoti tha se edhe në pas tepër ndonjë, jeta e vërtet nuk qëndron në tepricën e pasurisë së tij. Le ta shkulte lakmin nga zemra, nëse kërkonte të jetonte i lumtur dhe të kujdesej të pasuronte shpirtin e tij, që të dilte i paqortueshëm përpara Perëndisë. Dhe tani vazhdojmë me vargjet 16 deri në vargun 21. Është parabolia e të pasurit të pament. Edhe u tha atyre një paraboli duke thënë: Toka e njeriu të pasur dha shumë prodhim. Edhe ai mendohej me veten e tij duke thënë: Ç'të bëj, se s'kam ku të mbledh prodhimet e mia. Dhe tha: Këtë kam për të bërë. Do të prish grunarët e mi, do t'i ndërtoj më të mëdhenj, edhe do të mbledh atje gjithë prodhimet e mia dhe të mirat e mia. Edhe do t'i them shpirtit tim, o shpirt, ke shumë të mira që gjenden për shumë vjet. Prehu, ha, pi, edhe dëfre. Por Perëndia i tha: I marr. Këtë natë do të kërkojnë prej teje shpirtin tënd. Dhe të kujt do të jenë sa bëre gati? Kështu do të jetë ai që mbledh thesare për veten e tij dhe nuk bëhet i pasur në Perëndin. Duke menduar se ishte më lehtë për turma të mësonin nëpërmjet shembujve, Zoti Jesu Krisht u tregoi atyre parabolinë e një të pasuri. Toka e të cilit dha shumë prodhim, gjë që e vuri atë në dilemë se ku t'i çonte gjithë ato prodhime. Duke menduar këtë gjë me veten e tij, më në fund e gjeti zgjidhjen. Do t'i prishte grunarët për të ndërtuar më të mëdhej. Atje do të mblidhte gjithë prodhimet dhe të mirat që zotëronte. Pasi të bënte gjithë këto që deklaroi, me një siguri të tepruar në vetvete, do të kishte mundësi të rrinte i qetë e t'i thoshte shpirtit të tij: O shpirt, ke shumë gjëra të mira që gjenden për shumë vjet. Prehu, ha, pi edhe dëfre. Mënyra se si tregohet kjo ngjarje ka për qëllim ta bëj burrin të tingëlloj komik për dëgjuesit. Duke parë nga këndvështrimi i botës, veprimet e tij dukeshin vërtet të zgjuara, si dikush që e di mirë se çfarë bën. Por në sytë e Perëndisë, ai ishte veç se një i marr. Kishte shpenzuar kaq shumë para dhe energji për veten, por as e kishte llogaritur të varfrit. E mbante veten për pronar të vetëm, të mbjellat e mia, grunarët e mi, të mirat e mia, prodhimet e mia, madje edhe shpirti im, pra të gjitha atyre gjërave të cilat Perëndia kishte dhënë hua për të kujdesur për to. Kishte planifikuar gjithçka që i nevojitej për shumë vjet, pa qenë i sigurt nëse do t'i jepeshin aq vite jetë apo jo. Mirë po, në ndryshime parashikimet e ti, Perëndia i tha: I marë, po këtë natë do të kërkojnë prej teje shpirtin tëndë. Kështu gjithë sa kishte siguruar, do të duhet t'i linte pas. Gjithë planet i shkuan dëmë. Po tani, ku do shkonde gjitha e pasuri? Këtu kuptojmë se problemi ti nuk qëndronte në vendin e pamjaftueshëm, as në të mirat që zotronte. Por në faktin se pavarësisht se grunarët i kishte plot, shpirtin e kishte të zbrazur e të miruar. Në përmjet kësaj parabolie, Jesu i jep përgjigje pyetjes që i drejtoi vëllai që donte pjesën e pasurisë së tij, që analizuam në pasazhin paraardhës. Kështu do të jetë ai që mbledh thesare për veten e tij dhe nuk bëhet i pasur në Perëndin. Një person i tillë i pamend verbohet nga pasuria duke harruar gjithë porositë e Perëndisë, që këshillon njerëzit jo të grumbullojnë pasuri për veten, por të japin lëmosh. Dhe tani vazhdojmë me vargjet 22 deri në vargjet 35. Dhe lexojmë: Mos u shqetësoni. Edhe u than zënësve të tij: Prandaj po ju them juve, mos u shqetësoni për jetën tuaj,
që të hani as për trupin tuaj që të vishni? A nuk është jeta më tepër se ushqimi, edhe trupi se veshja? Vini re korbat, as nuk mbjellin, as nuk orrin. Ata nuk kanë as qilar, as grunar, edhe Perëndia i ushqen. Sa më tepër ndryshoni ju nga zogjt. Edhe cili prej jush, duke u shqetësuar, mund të shtojë një kut në shtatin e tij. Nëse ju pra nuk mund të bëni as një gjë kaq të vogël, pse shqetësoheni për të tjerat? Vini re zambakët si rriten, nuk mundohen, as nuk endin, edhe po ju them juve se as Solomoni me gjithë lavdin e ti nuk ishte veshur si një nga këto. Por në qovë se bari në arës, që sot është edhe nesër hidhet në furë, Perëndia e vesh kështu sa më tepër ju o bespak. Edhe ju mos kërkoni që të hani as të pini, as mos e keni mendin të razuar, sepse të gjitha këto i kërkojnë me ngulm kombet e botës. Edhe atë juaj e di se keni nevoj për këto. Por kërkoni mbretrinë e Perëndisë, dhe këto të gjitha do t'i shtohen juve. Mos ki frikë, o grigje vogël, sepse ati tua i pëlqeu t'u jap juve mbretrinë. Shitni pasurit tuaja, edhe jepni lëmosh. Bëni për veten tuaj kuleta që nuk vjetrohen, thesar në qiejt që nuk shteret, atje ku vjedhësi nuk afrohet, as krimbi nuk prish. Sepse ku është thesari juaj, atje do t'jetë edhe zemra juaj. Le të jenë meset tuaj ngjeshur, edhe kandilet ndezur. Zoti Jesu Krisht u ndal edhe mëtej në temën e pasurisë. Pak më parë, u kishte treguar dishepujve parabolinë e pasurit pa mend, që e kaloi tërë jetën ankth për të vendosur pasuri, të cilat nuk i gëzoi kurrë. Edhe u tha nxënësve të tij, prandaj po ju them juve, mos u shqetësoni për jetën tuaj që të hani dhe as për trupin tuaj që të vishni. Duhet i vendosin vetes të tjera prioritete, me rëndësishmja prej të cilave ishte të bënin vullnetin e Zotit. Fundja, për këtë ju ishte dhënë gjithë jeta dhe trupi tyre. Perëndia do të përkujdesej për nevojat e tyre toksore, duke i lënë ata të preokupoheshin për të mirat e përmbidhëshme. Nëse do të kishin dyshime për këtë, mjaftonte të hidhnin sytë mbi korbat, të cilat as nuk mbillnin e as nuk ornin, as nuk ishin qilar apo grunar, ashtu si i pasuri i paravolis. Por mjafton të një herë t'i thërisni Zotit dhe ai ushqente. Sa më shumë, dhe të kujdesej pra Zoti për dishepujt, që asë nuk krasoheshi me zojt. Për kujdesja maksimale Perëndis dukej edhe të zambakët që riteshin në këmbët e tyre. Edhe ata, asë nuk mundoheshin, asë nuk endnin, por përsëri riteshin dhe zbukuroheshin dita ditës. Aqë sa edhe Solomoni me gjithë lavdin e ti, nuk ishte veshur aq bukur si një nga ato. Por në qofë se bari në arës që sot është dhe nesër hidhet në furë, Perëndia e vesh kështu, sa më tepër, do kujdesej për kurorën e krijesës së tij. Prandaj, nuk u kishte hije dishepujve të tregoheshin kaq besim pak. Edhe sikur të rrinin e të preokupoheshin gjatë gjithë kohës, për të mirat e kësaj bote, nuk do t'u bënte asnjë dobi. Asnjëri prej tyre nuk mund të shtonte asnjë kut në shtatin e vet, duke u shqetësuar. Prandaj, as nuk ja vlente të turbulloheshin për këto gjëra. Zoti paksoi ditët e mia, aq sa ishte gjatë një pëllëmb, na thot psalmisti. Le të njihni pra dobësinë e tyre, e t'ja lini gjithçka në dorë Perëndis me sigurinë e plotë se ai nuk do t'i braktiste as për një moment. Të mos kërkoni që të hanin as të pinin, as mos ta mbanin mendjen të trazuar. Dishepujt e Krishtit duhet ishin në gjendje paqeje shpirtërore, duke i besuar atij si një fëmijë i zverdhur në gjirin e nënës së tij. Ishin paganët ata që vazhdimisht kërkonin me ngulm gjërat e botës, ndërsa ati i dinte nevojat materiale të bijve të tij. Atyre ju duhej vetëm të kërkonin mbretërinë e Perëndisë. Ky të ishte preokupimi kryesor dhe thelbi jetës së tyre, dhe më pas, të gjitha gjërat e tjera materiale do të shtoheshin atyre. Megjithëse ishin grigje vogël, nuk duhet të frikësoheshin nga asgjë, sepse atit i pëlqeu t'ja jepte mbretërinë që kërkonin. Pra ky ishte qëllimi i tij. Duke i mbushur me gëzim për këtë lajm të mirë, Zoti Jesu Krisht i inkurajonte të shitnin pasuritë e tyre e të jepnin lëmosh. Në këtë mënyrë, do të bënin për vete kuleta që nuk vjetrohen. Do të grumbullonin thesare të pashtershme në qiejt, atje ku vjedhësi nuk afrohet,
edhe as krimbi nuk e prish. Duke bërë kështu, zemrat e tyre do t'i përkisnin Perëndis përjetësisht, siç thot edhe vetë Zoti. Aty ku është thesari juaj, aty do t'jetë edhe zemra juaj. Edhe këtu, miqtë e mi, po e mbyllim edhe pjesën e parë të kapitullit të 12, kemi arritur deri në vargjet 35, dhe në emision e radhës do të nisim pikërisht me këto vargje, pra nga 35 në vijim, kur nisim me ardhjen e mbretërisë. Miru dëgjofshi. Dëgjuat komenti i Ungjillit të Shënlukajt.